Në ditët e para të vitit, tregtarët e fruta perimeve në Durrës përfundojnë duke shitur produktet e tyre në trotuar. Tregu në funksion të tregtarëve do t'i nënshtrohet dezinfektimit e pastrimit nga bashkia e qytetit. Si shihet edhe nga pamjet, qumështi, peshku, apo edhe produktet të tjera, tregtohen me zbaltës e plurit. Të blesh në kushtet të tila për konsumatorët do të thotë të fillosh vitin mbrapsht. Bashkia, një letë fajë bashkia, si do të kishe fillu direkt. Pa kanë fillu vitin mbrapsht, si shduket. Tu do të gjukajnë ta që janë drejtim, se ne, unë the mirë të thu kej tjeti, thot e lavë si mas interes, kjo problem nuk zgjidhët kësho. Në rrugë, normale, që nuk është konsumushën, po qatë bosh? Po të ketë trekë të dyjtë, nuk da në qesin e për rrugë atë motër. Se s'ka trekë të dyjtë, për nej. Trektimi i mallrave ushqimore në qytetin bregdetar mbetet problem për shkak se kërkesa për të shitur është e madhe, ndërsa hapësirat në tregun e vetëm të fruta perimeve janë të pamjaftueshme për të gjithë. Tregu i fruta perimeve do të qëndrojë i mbyllur deri më datë 6 e deri atëherë tregtarët detyrohen të shesin në rrugë dhe në ambiente të tjera të hapura, pasi malli rrezikon të prishet nëse nuk shitet.